Pasi që e shashtrisi mirë pulën, e thoj me salveta kuzhine edhe e lidhi me spango, e bojmë qështu do që mos me pas ka me livrit. I grim ullint me thik, ndërsa me rinde levoren e limonit, edhe për me dal pula rreshke, duhet me përdur gjalpin Gold Butter. E hedhim në pjatë, i shtojmë edhe një lugë vaj ulliri për shkëlqim, krip, piper të zi, hudra të shtypura, ullint e grimcuar bashkë me levoren e gritë të limonit. I përzim mirë edhe e lym, e knaqim, e masazhojmë, jepim dashni. 45 minuta e mashtrojmë në furë, edhe ndërkohë i zim patatet, lagët fura pas 45 minuta, vazhdon 15 minuta pa folje. Edhe qështu t'i shtypni patatet, nëse se keni atë pajisjen, se thonë mbeta pa e ble, edhe këtu i shtoni gjalpin pra buter, pakës qumsht, qëre pula, qëre pireja, oh, çfarë darke. Për një me që kjo pire është shumë e shishme. Pula rishke, sytë ziza po të bojnë. E mbrenda mishi i but, i lëngshëm, edhe aty në to që ka shku pak lëng, shija loqk.